Në 25 maj 2020, 46 vjeçari afroamerikan George Floyd u vrarë në Minneapolis të shtetit të Minnesotës gjatë një arrestimi. Një polic i bardhë peshoi gjurin në qafën e Floydit për 8 minuta e 46 sekonda, duke e lënë të vdekur pasi murmuriti fjalët e fundit: "S'mund të marr frymë." Vdekja e një burri afroamerikan shkaktoi protesta masive në Amerikë dhe në Evropë. Në Kosovë, disa aktivistë rom përsëritën moton e Black Lives Matter, jetët e zeza vlen, duke thënë se të gjitha jetët e zeza vlen. Çështja e racizmit institucional ose social në shoqëri nuk është risi për komunitetet e romëve, të ashkalimve dhe të egjiptianëve në Kosovë. Vjet, një grup nxënësi të shkollës së mesme rrahën një grua rome në rrugët e Ferizajit, ndërsa kalimtarët ngulnin sy. Në atë rast ekzistonte një rrethanë rrënduese. Mediat i dhanë krah tragjedisë duke e përkrahur lajme të rreme se ajo ishte kidnapuese e rrezikshme për fëmijët, por se nuk bën pothuajse asgjë për ta ndryshuar atë narrativ. Në qershorin e vitit kaluar, aktivistët rom organizuan një protestë kundër racizmit institucional për një fëmijë 12 vjeçar rom që ishte abuzuar seksualisht e ishte gjetur i vdekur në fushë Kosovë me shenja për dhunimi sipas autopsisë. Rasti i abuzimit seksual ishte raportuar në polici para vdekjes së fëmijës. Nëna kishte thënë se kryesi ishte i njohur për policinë, por ata nuk e kishin arrestuar. Në fakt, u desh një vit i tërë që gjykata të bënte një akt akuzë për rastin. Ndonse këto raste mund të duken të jashtëzakonshme, aktivistët pretendojnë se janë po ashtu rezultati i kulturës së neglizhencës dhe diskriminimit ndaj komuniteteve minoritare jo të bardha në Kosovë. Dhe kur vjen puna te komunitetet rome në Kosovë dhe Evropë, kjo gjë e ka një emër. Anticiganizmi është lloji i veçantë i racizmit që shprehet ndaj romëve, egjiptianëve ballkanas, ashkalimve, arigjinëve evropian, sintive dhe të tjerave që stigmatizohen si cigan në imagjinatën publike. Termi i ngjashëm, anti-cyganizëm, është shfaqur për herë të parë në Rusi në fund të viteve 1920 dhe anticiganizmi si koncept është përdorur edhe në debatet akademike të viteve të 70-ta mëtej. Parlamenti Evropian e përdori këtë term për herë të parë në vitin 2005 në dokumente zyrtare, duke dhënë momentum për njohjen dhe adresimin e tipareve të veçanta të diskriminimit kundrejt komuniteteve sikurse romët, ashkalinë dhe egjiptianët. Bazuar në një përkufizim provizor të aleancës kundër anticiganizmit, një platformë ndërkombëtare disa organizatave të ndryshme, termi anticiganizëm shpesh përdoret me kuptim të ngushtë për t'i përshkruar qëndrimet anti-rome ose shprehjen e stereotipeve negative në sferën publike ose gjuhës së urrëties. Sidoqoftë, anticiganizmi shpërfaqet me një spektër më të gjerë të shprehjeve dhe praktikave diskriminuese, përfshirë manifestimet e shumta të nënkuptuara ose të fshehura. Anticiganizmi nuk ka të bëjë vetëm me atë që thuhet, por edhe me atë që bëhet dhe atë që nuk bëhet. Anticiganizëm nuk është vetëm vdekja e një fëmije rom 12 vjeçar pasi policia shpërfilli raportimet e abuzimet, ose rrahja një gruaje rome ndërsa njerëz përreth vëzhgojnë. Është po ashtu ulja një fëmije rom në fund të klasës. Është i thuash fëmijët tënd se natën do vi ta marr ma xhupi nëse nuk sillet si duhet. Është kur quan shokun cigan nëse ai bën udhëtime spontane me karvan. Është edhe pranimi i heshtur i kushteve të padrejta në të cilat gjenden këto komunitete. Për t'i shpërë këto forma të shumta të racizmit të trashëguar dhe të mësuar nga kultura, gjë që shfaqet edhe në politika dhe punë institucionale, Aleanca kundër anticiganizmit propozon disa hapa të rëndësishëm. Një ndër pikat kyçe për ta luftuar këtë formë të racizmit është se anticiganizmi nuk është çështje e minoriteteve. Anticiganizmi ka prejardhjen nga pikpamjet dhe trajtimi i shumicës shoqërore për ata që i njohin e shohin si cigan. Pra, shumica e shoqërive kanë përgjegjësi të madhe për t'i dëgjuar ata që ndikohen nga anticiganizmi. 2. Pika e dytë kyçe është, anticiganizmi nuk është pasojë e kushteve të rënda të jetesës së shumë romëve ose rezultat e asaj se sa të ndryshëm janë. Dhe ideja se promovimi i idesë së integrimit të romëve është shtegu kryesor për t'i kundërvënë anticiganizmit është falsitet që keq interpreton origjinën dhe thelbin e anticiganizmit. Kjo ide e anasjell shkakun dhe pasojën, me fjalë të tjera fajsimi i romëve për diskriminimin që ju bëhet. 3. Adresimi i pasojave të trajtimit diskriminues, sikur varfria, strehimi i cilësisë së dobët, shkollimi pamjaftueshëm, është i nevojshëm, por ai nuk bën asgjë në vete për ta zhdukur burimin përfundimtar të pozitës së pafavorshme të shumë qytetarëve rom, ashkalinë dhe egjiptian.
Aktivistët bëjnë thirrje që politikbërësit të integrojnë këto komunitete në të gjitha politikat e tyre tematike, sikur ato për shëndetësinë ose për shkollim, në vend se t'i adresojnë nevojat e tyre përmes bllokqeve tërësisht të ndara të politikave të përfshirjes së rëmbëve. Në Kosovë, koncepti i anticiganizmit ende nuk përdoret dhe nuk njihet në ndonjë punë institucionale ose qeverise, dhe aktivistët rëmbë besojnë se njohja e tij si dukuri mund të sjellë ndryshime në bërjen e politikave për të gjithë ne. Ndërsa diskutimi për racizmin po vazhdon të përhapet dhe të transformohet globalisht, ajo që ka shquar protestat e Black Lives Matter prej protestave të tjera antiraciste në të kaluarën është përfshirja e madhe e njerëzve të gjitha etnive dhe të rinisë. Ndoshta edhe kjo mund të jetë një mundësi për ta nisur një bisedë së bashku në Kosovë.